Jersey. Urdroni. I do not wish to bypass the situation. I wish to ask a question about another situation. About some African migrants. Do you have any information what the number of African refugees will be? And how long will they stay in Congo? And where will they stay? Nuk dua t'i ikë pyetjes tuaj, pavarësisht se është jashtë kontekstit për cilin jemi mbledhur, por jeni të lirë të bëni pyetjet që mendoni. Nuk i kam të gjitha të dhënat që ju kërkoni, po edhe një pjesë të tyre që mund t'i kem, apo që i kam, nuk jam gati për t'i ndarë me ju, mund të them atë që më takon, pra që lidhet me Ministrinë e Mbrojtjes, po ne jemi pjesë e gjithë mobilizimit të Shqipërisë për të përballuar pjesën që i takon në këtë krizë, them pjesën që i takon, sepse si që falenderojmë edhe kërkojmë mbështetje nga partnerët tanë, Bashkimi Evropian, NATO, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe duhet të mirë kuptojmë nga dëshmërinë tonë, nga dëshmërinë e qeverisë, në emër të shqiptarve, për të marë pjesën e, le të themi, përgjegjësisë apo të ngarkesës që i takon. Dhe ky është rasti, edhe me pritjen e një kontingjenti të një pjesë të popullit afgan i cili për shkak të precipitimit të ngjarjeve atje janë detyruar të largohen nga vendi dhe kërkojnë një strehim të përkohshëm. Shqipëria nuk është lajm, e keni ndjekur edhe vetë përmes prononcimit të kryeministrit, është treguar e gatshme edhe ka pranuar me duke ngritur lartësinë përgjegjësisë që momenti historik na ngarkon të pres një kontingjent. Nuk kam një shifër edhe nuk më takon mua ta them. Ne e presim së shpejti, forcat tona, Ministria e Mbrojtjes ka marrë një rol për të luajtur që lidhet kryesisht me pritjen edhe me transportin e tyre drejt vendeve ku do të akomodohen, e theksoj për një periudhë të përkohshme. Së pari, do të ishte pa drejt në rast se do të vazhdonim diskutimin për këtë çështje, duke zgjeruar përtej kufive të lajmit dhe duke hyrë te analiza, sepse do duke si kur minimizonim këtë moment ka shumë të rëndësishëm të miqve partnerve tanë ofruar Shqipërisë. Së dyti do të thoja që unë jam Ministri i Mbrojtjes, i një vendi antar në NATO dhe nuk i ik edhe detyrimit publik dhe qytetar që kam për të qenë pranë publikut me opinionet, jo opinionet, po me qëndrimin tonë, kështu që do të isha i gatshëm në televizionin tuaj, nëse më ftoni, në një moment tjetër, mundësisht jashtë emergjencës së zjarreve të diskutojmë dhe të japim edhe unë qëndrimin zyrtar, jo si analist, se s'mund të bëj analisti, po mund të shpreh qëndrimin zyrtar të Ministrisë së Mbrojtjes së Qeverisë Shqiptare në raport me qëndrimet që Alianca ku ne bëjmë pjesë ka mbajtur në çështjen e Afganistanit. Sa i përket një shtetasë shqiptare, unë mund të konfirmoj që kam qenë nga kontaktet e para që jam kontaktuar nga familjarët e një shtetasë shqiptare që punonte aty për një organizatë të huaj, që në momentin e parë Ministria e Jashtme që është përgjegjëse është angazhuar, kanë patur informacione edhe në linjën e tyre dhe po bëjnë atë gjithçka që duhet për të mundësuar riadhësimin sa më të shpejtë të kësaj shtetësh shqiptare në vendin tonë. Besoj që do të jetë një operacion që do të rezultojë me sukses. Ministria e Jashtme po bën një punë të shkëlqyer. Thank you.
Shumë teme gjerë, edhe që besoj nuk është se ka shumë pika lidhje me njëra tjetrën. Natyrisht që populli i Kosovës, shqiptarët e Kosovës kanë një ndjeshmëri më të lartë se çdo vend tjetër për shkak se ne kemi, le të themi, përkatësinë shqiptare që na bashkon, edhe kemi një ndjeshmëri më të lartë për njëri tjetrin. Është e vërtetë që në zonën e Kuksit kemi patur një ndihmë të vyer. Unë kam folur vetëm me ministrin e mbrojtjes së Kosovës, një ndihmë të vyer nga një kontingjent prej jo pak, por 66 trupash nga Kosova që kanë punuar në një pjesë në malësinë e Runës, ku siç e thash edhe pak më lart kemi ende një vatra që aktivizohen dhe riaktivizohen njëra pas tjetrës. Jam falendërues, shfrytëzoj këtë moment për të falendëruar kontributin edhe të Republikës Kosovës, të vëllezërve tanë në Kosovë, por tani do t'ju kërkoja ndjesë që ta mbyllim edhe mirë kuptim, që ta mbyllim këtu edhe në respekt të miqve tanë, të cilët nuk kam pse të mbaj më tepër në këtë vap, edhe për temat të cilat dalin pak nga agenda e ditës së sotme. Jam i gatshëm të bëj transparencë për gjithçka që do të kërkoni në takimet e tjera. Shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit.